flamushara dina i tejtë më pritë të dalë sërish para trupit gjikues francezë që javën që shkoj e ndaloj kreju në AK-s në Paraburgim. Një dit pasu arrestua në Fransë në bazë të një urdhër aresti të lëshuar nga Serbia. Kjo është bërë ditu nga avokati Haladinajt në Kosovë, Arjanit Koci. A i tregoj edhe bindjen se ishë komandant i zonës e Dugajgjinit të Ejntën, do të lirohet me kush deri në përfundimin e procedurës dhe njëse vendimit përfundimtar. Të mërkurën në 7 qendrat e Kosovës do të protestohet për lirimin e kreut të AK-s Ramush Haradinaj që pombohet në Paraburgim në Francë. Vendimin e ka marrë kryesia AK-s të mërkurën dhe kjo është konfirmuar nga shefi i grupit parlamentar të partisë Haradinajt, Pajl Lekaj. Sot kemi mbajtur mbledhjen e kryesisë, është dhënë një mbështetje nga të gjitha strukturat e partisë në përkraje të zotit Haradinaj dhe është vendosur që të mërkurën në orën 12 të mbahet protesta në 7 regionet të Kosovës, në Prishtinë, Gjilan, Ferizaj, Mitrovicë, Pej, Gjakov, Prizren, ka thënë Lekaj. Presidenti Gjorgj Ivanov sot ja dërzoi mandatin për formimin e qeverisë së Republikës së Maqedonisë Nikola Gruevsit, kryetar i partisë politike VMRO-DPMNE, kumtoi kabineti i presidentit të Maqedonisë. Afati kur presidenti Ivanov duhet ja besonte mandatin për formimin e qeverisë një kandidati të partisë, gjithsesi partive të cilat fituan numrin më të madh të mandateve në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të mbajtura me 11 dhjetor të vitit të kaluar ishte deri më sot. Presidenti Sirian Bashar al-Assad ka bërë të ditur se qeveria tij është e gatshme të negocojë gjithçka në bisedimet e propozuara të paqes në Kazakistan, aty ku ende nuk dihet me saktësi se kush do ta përfaqësojë opozitën, ndërsa as datat nuk janë përcaktuar. Assad tha gjithashtu se armpushimi ndërmjetësuar nga Turqia dhe Rusia, aliati më i madh i tij, ishte duke e shkelur dhe se ushtria do të shtinte në dorë të gjithë territorin e Sirisë, përfshirë edhe zonat e kontrolluara prej rebelve pranë Damaskut, ku është bombarduar dhe nxjerrja e shërbimit një ujësjellës. Lionel Messi, Neymar, Luis Suarez dhe lojtarë të tjerë të Barcelonës nuk do të marrin pjesë në ceremoninë e FIFA-s. Lajmi është bërë i ditur nga klubi, të cilët përmes një komunikate kanë shpjeguar arsyen pse lojtarët e tyre nuk do të udhtojnë për në Zvicër, ku do të mbahet çmimi për lojtarin më të mirë të vitit 2016. Prioriteti kryesor i jonë është ndeshja kundër Atletico Bilbao-s të mërkurën dhe për këtë nuk do të marrin pjesë në ceremoninë e FIFA-s për lojtarin më të mirë të vitit, shkruat në komunikatën e klubit Katalunas. Për këto dhe informacionet e tjera, klikoni gazetën online parotla.net. Mirupafshim.